Përshëndetje, miqtë të kanalit Kuku Clock, sepse të gjithë jeni miqtë të këtij kanali. Sot jemi me recetën e radhës, siç mund të vini re, është një recetë fantastike, ja u sugjeroj të gjithëve, shumë e thjeshtë për të përgatitur. Për këtë recetë, ju kam paraqitur ingredientët kryesor, 3 kokra patate, janë shumë të freskëta, sepse siç mund të vini re, janë akoma me atë dhëjeun sa i kanë nxjerr. Ju duhet kaçkavall dele 150 gram, po ashtu edhe 150 gram proshut gjeldeti, që është shumë i shëndetshëm. Gjë e parë që do bëjmë tani, i heqim një anë këto dhe do fillojmë të qërojmë patatet. Pasi kemi prerë në këto lloj forme, në kubik të vegjël, që të na zijnë më shpejt, do t'i fillojmë t'i zijmë patatet në ujë të vluar, por jo me krip, pa krip. Koha e zjerjes 15 minuta. Ndërkohë që patatet tona zjejnë, kemi kohë mjaftueshëm që të fillojmë të përgatisim ingredientet e tjera. Kemi grirë djathin, pashtu kemi prerë shumë hollë një pjesë të proshutës gjelit detit. Ndërsa 2-3 fije të tjera dhe lëmë pa prerë ashtu siç janë. Ka kaluar koha e dur për zjerin e patateve, i kemi kulluar ujin dhe i kemi hedhur në një mbajtse. Shtojmë krip. Shtojmë rigon. Piper të zi. Shtojmë një pjesë të djathit të grirë. Jo shumë, e lëmë pjesën më të madhe për finalen. Shtojmë komplet proshutën e grirë. Dhe në fund, vaj ulliri. Tani, me ndihmën e një piruni, do fillojmë të shtypim komplet patatet dhe të bëjmë përzierjen derisa të krijojmë një mas të një trajtshme tip brumi. Pasi e kemi përzier komplet masën tonë dhe kemi formuar atë brumin që na nevojitet, tani do fillojmë të bëjmë montimin e kësaj recete. Në një tepsi, duke vendosur një nga këto letrat e furrës që mos na ngjitet, jedhim edhe pak bukë të grirë, bukë të thërmuar. Do fillojmë të bëjmë shtresën e parë. Ngjeshim pak mirë, derisa të na përhapet në pjesën e tepsisë sonë. Pasi kemi bërë shtresën e parë, është momenti që të hedhim copat e proshutës, të bëjmë mbushjen. I presim kështu në copa pak të mëdha dhe i vendosim në mes, por duke lënë pak të pjesën e anave anësh të lirë. Pashtu shtojmë komplet djathin, edhe djathin me të njëjtën mënyrë, duke lënë pak anët bosh, e përhapi mirë kështu. Pasi e kemi hedhur, kemi dhe këto anët, do fillojmë të bëjmë hedhjen e shtresës së dytë për ta mbuluar komplet. E vendosim në fillim pak, jo me shumë kujdes, dhe në fund fare bëjmë gjeshjen. Ani pasi kemi dhënë formën e kemi mbyllur mirë nga të gjitha anët, e ngjeshim kështu dhe me ndihmën e një tasi të tillë mundohemi që t'i japim një formë sa më të mirë, që të na duket bukur në fund. E ngrejmë me avash dhe fillojmë i heqim këto anët që s'na duhen.
pasi jemi përpjekur që të japim formën më të mirë të mundshme. I shtojmë sipër përsëri bukë të thërmuar. Dhe në furën e nxehur paraprakisht me 180 gradë, vendosim dhe e pjekim. Pas 1 ore me 180 gradë dhe pastaj 10 minutën e fundit çojeni 220 e kemi gati. Shumë faleminderit që ndoqët recetë. Bëni subscribe, të jeni pjesë e këtij kanali, po ashtu dhe të jeni në agjonim të mëtejshëm për videot që ka për të jedhur, po ashtu keni dhe videot e më pashme që janë karikuar. Bëni like, komentoni që ose doni, shpërndani me miqtë tuaj dhe shihemi përsëri në videot e radhës. Mirupafshim.